Horoskopi ditor, data 17 shkurt 2024, parashikimi astrologiki i vjeve, shenja e pari zodiakale Dashi, është koha që duhet të mendonim gjërat të mëdha. dha, merë një përsi për gjërat të mëdha edhe pse mund të marrësh një goditje financiarit të vogël Shkuarja në një kolegjë, udhëtimi ashtë vendit, apo edhe botimi i një libri do të korkoj një investim personal Kjo është një mënyrë shumë e mirë për të rritur dhe profesionalisht. Demi, formimi i një partneriteti financiar do të jetë një marrëveshje e dobishme. Nëse dikush që kërkoni të investoni diku së bashku me ju, i thotë jo vetes së ti, ju duhet të insistoni që të mbushni mendjen se një investim financiar do të jetë i dobishëm për të ardhmen. Binjakët, është shumë e rëndësishme të trajtoni partnerin romantik dhe atë të, të biznesit ose mikun më të mirë në mënyrë të barabartë, Me qënë se intelekti juaj është me lartë se i tyre, kjo nuk do të thotë si ju jeni një person me i mirë. Shumë herë, egoja ju deli jashtë kontrole dhe për këta rështu ju duhet të ruani një loj balance që të keni një vetë kontrole. Gafordja, kjo është kua më e përshtachme për të punuar mbi projekte të holëstishme dhe të ndërgjekuara. Ju jeni pa punë, do të merë një një ofertë fantastike pune që përfshin dhe udhëtime. dhëtima. Me qënë e u rejni të dilni nga shtëpia, do të fitoni një vlerësim për vëndet dhe kulturat e tjera është e mundur që të vendosni të jeton një ashtetit. Kjo dhe të kërkoj kohën e dur pas ju të vendosni pikat mi i për jetën tuaj. Dhe do të vazhdoj me Luanin. Një feste e mërzdiqme do të shëndrojt në interesante kur të takoni dikoj që ka një kultur tjetër dhe ndryshe. Do të argotoj një shumë gjatë bistetave me njëri tjetërin dhe me këtë person inteligent. Jepi një ko personave të rinjë në jetën tuaj. Momenti për vjo Ana ju e ndjeshme do të dalë në si përfaqe edhe në vend që të derë dhe shgjith energji në punë, duhet të kushtosh më shumë vëmëndje qështjeve familjare, do të shpenzoni një cilësore me një të afrëm i cili është për ju. Peshorja, mendja ju e popunon për një milje në minutë. Kjo do të thotë se nisi një kursi nuk do të ndimoj thjesht të rinisni një rritë të tuaja të nevojshme, por dhe të bëni mishë të mirë. Në kraut jetër dikush që ka një vënd do të nëzis një interes për ju. Kjo do të bëj që do të përshej një situatë situatet tjëm. Akrepi, është koa për të patur një buqet pak të nëzën, sepse kreshtinit janë duke ardhur. Duke patur i detë të qarta se qëfar do të blini dhe se qëfar do të shpenzoni, do të shmangni një rezik të mundshëm financiar, bëni balancat e kontabilitetit. Shigjetari, da e një detë tuaja në një forum publik. ata që kanë qeshur me sugjerime tuaja, sot do t'ju dhjojnë në një respekt shumë të mat. Të gjithë kanë qenë konservatorë në qasjen e tyre. Nëse nuk bëhen disa ndryshime në një institucion, atëherë ai ka për të marrë fund. Pa humbur kohë do të vijë me Britsiapin. Besoj në intuitën tuaj kur bëhet fjalë për një vendim shumë të rëndësishëm. Në retrospektivën dhe të shkuarën tuaj i peshonit me kujdes zgjedhjet dhe mundësitë. Edhe pse është shumë e thjeshtë të ndiqni rrugën më praktike, zgjidhni një rrugë të vështirë. Ujori, është koha e durë për të krijuar një rjet mbështetës dhe suportues, por siguroni që të merrni pjesë në një fest që ndoshta mund të jetë relaksuese për anën tuaj psikologjike. Duhet të takoni dikoj që punon me industrinë tuaj të, të preferuar. Peshqit, mos i shtyni më planet tuaja të, të, të karrierës, sepse keni një mundësi shumë të mirë për të përparuar në një kompani prestigjioze. Pranimi do të jetë një pozicioni dhe pozite që ndoshta mund të jetë shumë i frytshëm. Do të krijoni kontaktet që ju do ju duen dhe do tkeni të keni një të ardhme shumë brestlënëse.